Në qofë se duham zgjidhje për situatën atje, dhe ta kthejmë atë qytet, biznesin atë qyteti, që të mos pagoj më gjoba. Trektarët në Shkodër kur godit grupi gjobëdhënëse, shkuan e u ankuan polici. Si u ankuan? Nuk u thanë bravo që i kapët, po thanë lëshojni se na fikët derën. Sepse po të pagojnë policit private, po të pagojnë si kamera, sigurie, eroj, u kushton të shumë më tepër, si u pagonin grupeve kriminale, e para dhe dyta, nuk ishin garanci që u jepnin ata. Nuk mund të josh një kryeqendrën e veriu të ndarë me parcela si mas lagjeve dhe grupeve të fortëve që komandojnë qytetin. Pra, dhe tjetra, nuk mund t'i lësh ata në bazë të bindjeve apo mështeteve që ata gjejnë.